Presidenti Rus Vladimir Putin shkarkoi të enjtën Anatoli Antonov nga detyra e tij si ambasadori i Rusisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sipas një dekreti të publikuar në portalin qeveritar. Dekreti nuk specifikon se kush do të zëvendësojë Antonovin në këtë rol. Zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov kishte folur që të hënën për largimin e mundshëm të Antonov, duke thënë se një gjë e tillë nuk nënkuptonte një nivel të përmirësuar marrëdhënies diplomatike mes Rusisë dhe SBA-s. Ambasada ruse në SBA njoftoi të shtunën se Antonov kishte përfunduar mandatin e tij dhe se ishte kthyer në Moskë tashmë. Antonov, 69 vjeç, ka shërbyer si ambasadori i Rusisë në SBA që prej vitit 2017. Ai u diplomua në Institutin Shtetëror të Moskës për marrëdhënie ndërkombëtare në 1978. Nga vitit 2004 deri në vitin 2011, ai drejtoi Departamentin për Sigurinë dhe Çarmatimin në Ministrinë e Jashtme. Më pas shërbeu si zëvendës ministër i mbrojtjes nga vitit 2011 deri në vitin 2016, përpara se të emërohej zëvendës ministër i jashtëm në dhjetor të 2016-s. Në dekretin e firmosur nga Putin që mban datën 10 tetor, nuk jepet po ashtu asnjë arsye për shkarkimin e ambasadorit.